jam i Gjakovës, është vendindja ime, është veni ime dhe e du. Po besoj që se cili njëri e do në vendindjen e vetë. Dhe unë e du shumë Gjakovën, e du gjithë Kosovën drejten me të regu seriosisht. Amo bashkë gjithë Kosovën, amo normal që se cili njëri e ka një ndjenjë tjetër për vendindjen e vetë, dhe unë e ka një ndjenjë tjetër për Gjakovën. Po besoj që ka shumë dveçanta Gjakova, pa dasht me e tepru, e se cili vend i ka dveçantat e veta. Gjakova i ka disa dveçanta që mundem me i quit që janë unike përtej regionit si histori, e ka qytetin e vjetër, qashin e vjetër matë madhe në Balkan, pak njerëz e dinë. Ma e madhja në Balkan. Kanë mri me mësu, po nuk e kanë ditë që është ma e madhja në Balkan. Më dhëtë diku për mjë dhonë një ide se për qa po flasim, diku në vitin 1870 i ka pas 1300 dyqane. 1300 dyqane, edhe me i pas 1300 dyqane në shekullin 19 ka qenë diçka. Edhe për cilin do vend, jo vetëm për Balkanin. I ka dhe historit e veta, historit jarë zakonshme, historit e luftrave, dhe të lufta a fundit, që për Kosovën ka qenë krejtësisht të veçantë, prapse prap Gjakova e ka një dhimbje të jarë zakonshme në luftën e fundit, sigur e gjithë Kosova, mirë po prap jënë disa veçanti, numërin matë matë civilve të vramë e kemi në Gjakovë, dhe numërin matë matë të ushtarëve të vramë e kemi në Gjakovë, të dy kampeve drejten, mi thonë, më thonë që është edhe një copë dhimbje, po është edhe në burje, kemi numërin matë matë të objekteve të shkatrume, po në gjitha lufta, dhe në Gjakovë i ka specifikë dhe vjeta, ka muziken, e ka artin, e ka kulturen, e ka ekonomin, i ka gjitha. Për muziken, dalohet, edhe për aspektin e mjetën se si e bëjnë gjakovarët dalohen. E njësa unë me atë kursimet, njëhen se gjakovarët janë kurnatës që të në ata në Shqipëri, ose që nuk qarrosin, a qarrosin për njëve gjakovarët ajo. Po besoj ma shumë se tjertë. Ma shumë se tjertë. Mirë po duhet me kuptu kër i përmenda 1300 dyqane, punëtori e dyqane, se nuk kanë qenë vetëm dyqane, kjo në kupton që kultura e tregtis është disa qindra vjeqare. Edhe tregtarët i numrojnë edhe centat, se e dinë që kur bën tregti gjithë shkallu në rëllë, edhe është pak problem me bo pazarë me gjakovarë. Më thonë përshkak se e masin me centa, amo po besoj që sikur edhe gjithë shqiptarë tjerë nuk jënë kopratës në relacionën mes njerëzve, nëse shkonin shpite dikush nuk lojnë gjopa bo për mjë për cilë mirë, mjë prit mirë, mjë për cilë mirë. Edhe nëse dilni me gjakovarë. Në fakt, që kanë ndodhë, gati po dojmë me bankrotu, veç të qarosë me na hek emnin, po që apetë zdoni me na hek emnin. Jëta, gjakovarit tha du me shku të mjeku i syve, me këshyrë, a jam mirë se motis për shumë pare në kuletë. A kështu është gjendja ta në gjakovë? Po besoj që jo. Ara ekonomia? Jo, po besoj që jo. Po besoj që është kejtë e kunder ta. Po besoj që ekonomia gjakove se ka pësu një rritje jashtë qdo proporcioni në Kosovën e mas luftës edhe të regojnë edhe shifrat e organizatave tjera. Kjo edhe ty të pengon si kryetarë, se nëse hargjon shumë, thënë, na fiki. Ja, ja, cilët, cilët. Unë jam i djathë, unë menoj që shpiti duhet me i marë taksat, se zbënë mësë me i marë, po ato taksat që i merë duhet sa ma shpejt me i këthy. Mënyra që që i këthen është për mes investimeve, për mes shpenzimit parove, për të mirën e qytetarëve, më dhënë jo me i mbaj, po me i sielë shpejt, më dhënë me i marë, po me i këthy sa ma shpejt që tjetë e mund shme. Nuk e kemi këtë problem drejten, po ju thëmë. Po ju thëmë që nëse dalin në pazar, me bledi qka, edhe nëse donë me ashtu me umahit me dikën, ka bledi qka qa do qoftë, edhe veq i thu, sa ki bledhe, tregon, shamu tha marim 2 euro, edhe i thu që kojshia kish bledhe 1.80 dhe pak kruën, kështoni, ku ka gjitha 1.80? Do me thonë, e ka delin e trektarit. Po delin e trektarit, amo nuk është kopratësi në raporte me njerëzën, nuk ka, fare nuk ka. Për ndryshë, une e di që kur gjakovarës më lënë me qaros. I falendrej shumë. Po, i thamë që jemi në këtë kriz, jemi. Edhe në kriz. Jemi në kriz, se po dojmë me bankrotu, kretë kohën jemi të pagu, po prapë se po banë me e kemë. Një tjetër që e kanë gjakovarët është edhe humori që e bëjnë. Edhe barsoletat. Ata veti bëjnë gjitha. Tani ne më rrim ka fundi. Tani ju si kryetari Gjakovës, ju ka ratë
takoni me ndonjë huaj, ndonjë turist, dhe thonë, e, ju kishit barcoleta, kështu, çfarë barcolete kishe tregu ati? Huaj, tash nuk kom menu barcoleta të Gjakovës edhe nuk e kom plan se du me garu prap. Nuk është bashmirë me tregu barcoleta tash për Gjakovën. Po mu i me tregu nej barcoleta nëse bashkë insistoni ashtu. Për vetën, për vetën. O, s'po di bre. Diçka që është pozitive. Pozitive, që për ju tregoj një pozitive, që apo mbjen mantash. Është